Përshëndetje, përshëndetje dashurmiqtë, takohemi së bashku këtë mesditë me Pagjurm këtu në Report TV, ku sot do sillim një histori nga fshati Bastar i Mesëm, dhe do flasim pikërisht për familjen Haxhiu, ku krye familjari, zoti Abdullah Haxhiu, sot po përballet me shumë probleme. Djalin e kanë arrestuar dhe ndodhet mbrapa hekurave, dhe sot në kushte të vështira ekonomike, atit i duhet se kujdeset dhe për dy niprit që i ka të sëmur. A i gardu në studio, i shëqëruar me nusën e djalit, të në t'i përshëndes me njëherë, zoti Abdullah Haxhiu, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Faleminderit për emision në juj, juroj zoti, ju shala në animoni, se s'kimi njës më po fare. Ndërkohë që edhe ju, vuani, nga Parkinsoni, prej dy vitesh. Prej dy vitesh. Që dhe thot nuk jeni aftas për të punuar tashmë, për posë edhe moshës që keni? U marë pension, marë 86.000 lekë, pension kooperative, të vjetra me. Dhe me këto pak të ardhura mundoheni? Me një të pak, që bëjmë. Dy kalamajtë shmur, hikin ka shpia. Edhe kru në kotë. Më lijoni të përshëndes edhe Rushdi Haxhiun, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Falenderoj shumë. Inshallah, në gjë, u bëvë të disa ma mirë. Dhe vjen keqë, sepse në momenti që Gëstarja Gjela Durishti u dhëtoj në fshatin tuaj, në fshatin Bastar të Mesëm, në tërgoj edhe për gjëndjen, për situatën në të cilën ju jetoni, një gjëndje e mjerushme, shumë e vështirë. Dhe mbi të gjitha, dy fëmijët e sëmur, edhe ju, zoti Abdullah, po ashtu, edhe gruaja, bashkëshortja. Edhe gruaja, ka kalu. Kur atër me edhi atë nëte, u shkem të avoni e ta, aja, kaluj ka. Ka probleme me shëndetin, me ndorë? E këmi që kepesa dy herë, të ashtim ka thonë, më shëbirë, më shëmi që i bëjmë. O bë për shërbim. Dhe në faktë Rushdi, jeni e vetëme që kujdeseni për të gjithë të sëmurët në shtëpi. Por fillimisht ne do ndjekim një material, një reportazh pikërisht që e ka xhiruar gazetaria Xhela Durishti, që sjell pikërisht gjendjen, situatën në të cilën ju jetoni, e ndjekim dhe rikthehemi në studio dashurmish për të dëgjuar rrëfimin e dhimbshëm të Abdullahit dhe nusës së djalit të tij Rushdies. Vetë unë jam me gjithë plagën time të smur. Dy kalimajt e gjallit shmu, i qunë e kam më burkë, që do në bojnë e nusë e qunit, sa vetim i shmurle. Sëmundja dhe varfëria ekstreme me të cilat ju duhet të përballen çdo ditë, i kam poshtur e ndërsa sot gjenden të gjunjëzuar për para fatit të tyre. Një familje e përbërë prej 7 pjesëtarësh, 4 nga të cilët janë të sëmur. Gjyshi Abdullah Haxhiu, i sfilitur nga të gjitha vështirësitë, tregon se si niprit e tij, për shkak të një temperature të lartë që kanë kaluar në vogëli, sot nuk janë si fëmijët e tjerë. Ervisi dhe Eduardi, 14 dhe 17 vjeç, shumë herë janë larguar nga shtëpia ku familjarët dhe banorët e fshatit dolën në kërkim të tyre, ku fatmirësisht arritën t'i gjenin. Plak, ne jemi smur, si që shifni vetë. Njëri një sëtë nuk në ka një mundë. Me i mundë nusë që unit, aje ka dy kalamaj. Për vetës mundë si ikin, e kemi gjithë shumë larkë. Ka fletë jashtë dy ditët, kemi dalë gjithë lagja, tuk e ku ditë për ditë. Hikin e di në gjithë katunet, e di e në policia rajon, më rajon, si kam bërë dinansim se humi të unit. Pak në të lidhet në asaj në pension, në gjonë, se unë nuk di me lujtë. Pensionet i kemi shumë të pak ta, që nuk në dalin dy herë me shku të Tiran, hikën 86.000 lekët e mija. Sa ishë lekët janë ata. Ku marim shkimi të varfën për, kërkuj për jush, i shalam një moni, kam halë një orë ma para për shpi, se vjen e dimni. Ja dimni si kaluj, kimi në më qadrën e prishë e herë, u këthujmë prapë më shpi, se s'kishim ku të qëshim.
Përveç fëmijëve dhe bashkëshortja e tij Lindita, pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019, shfaqi probleme të shëndetit mendor dhe gjithë ditën e kalon në shtrirë në këtë krevat. Por vuajtjet nuk përfundojnë këtu. Djali i shtëpis prej 5 vitesh vuan dënimin në burgun e Fushkrujës, një dënim që familjarët edhe sot nuk janë të qartë dhe nuk janë njohur as me vendimin e gjykatës. Prej 5 vitesh, ata nuk kanë mundur dot ta vizitojnë në burg të birin. Kur ra tërmeti, u shem në ra tavoni mrene, u hapën murnat e mu trem gruja, kaloj gruja, ne nuk e kam shu ke pesha. Gjithë ditë në ratë për shërbim, do një rinë si të paguat. Djali ka 5 vjetë që është më burg. 68 vjeçari Abdullah Haxhiu tregon para kamerës tonë edhe momentin kur shtëpia nisi të shembe nga tërmeti, peripecit që kaluan në çadër dhe sot e detyruar të rikthehen në këtë banesë krejtësisht të shkatruar. Jem nana të rafmivet, kam të djemë të smun, dhe kam shumë vështirë, të kujdesëm, pa kushte. S'kemi as tarna, kushtet vështira, kemi edhe një shpi. Të kem një shpi mirë, unë me vajnë, kem dhe mëntime, ndod me në demoni. Ajo që sot kujdeset për të gjitha dhe i ka rënë bara e shtëpis, është pikërisht nëna e tre djemve e cila e ka të pamundur e vetme pa bashkëshortin të komandoj dy fëmijët e rritur, të cilët refuzojnë të marrin edhe mjekimet. Këtu a fshatë. Nuk me tra një halë një gjonë, s'ke ku shko, ku do të mëtesh, maqina nuk futet, punësim nuk kemi asë se ku punësohemi asë. Të izoluar në këtë fshat, askush nuk indimon qofte dhe të zbresin në qytet për të bler gjërat më emergjente si qanë ilaçet. Duhen afro 15 deri në 20 minuta ici në këmbë në një relief të vështirë nga rruga kryesore për të mbërritur në banesën e familjes Hoxha, që për ironi të fatit, është vetëm pa kilometra në via ajrore nga kryeqyteti. Kjo është situata. Kështu jeton kjo familje prej vitesh pikrisht në këtë fshat që ndodhet vetëm 20-25 km larg kryeqytetit Tiranës. Ndërkohë që edhe bashkëshorti Rushdie, edhe djali juaj, ndodhet mbrapa hekurave. Por çfarë ka ndodhur? Pa, si që më kanë thonë mu, se unë nuk di gjo, pa bletë sa bakti, gjo si ti ketë për si të rrugullojnë e shpinë e gjo, për të punuar, e kuptoj, qëllimi për të punuar. Aty në su nuk bani lek me adhonin, e kanë dinasu më rajonin. Kanë arrestuar. Pra, a i ka marrë disa bakti, normalisht për të ushqyer fëmijët, për të përmirësuar kushtet në familje, e kuptoj, për të siguruar edhe ushqimin e fëmijëve, s'ka mundur dot që të paguaj personin në fjalë, dhe ky fundit e ka denoncuar dhe është arrestuar. Me çfarë, me sa është dënuar? Se dia 4 vjet apo 5 vjet, nuk e di, unë s'kam takuar me shkuar me. 4 apo 5 më. Nuk keni mundur dot që të shkoni as në një seancë gjyqësore, as për të mësuar. Unë ka shkuar kështu pas së fundi. Në cilin burg ndodhet? Tash janë në Fushkruj. Në Fushkruj. Nuk keni mundësi as ta vizitoni, besoj. Me zhjë kam arë sëtu. Me zhjë kam arë sëtu sëtu. Dhe ju besoj. Nuk unë jesë fare. Sepse përveç dorës edhe këmbën. Unë këma. Dhe këtë pa mundur të shkosh dhe në burg për të vizituar djalin, i cili nuk dje saksish me sa është dënuar, dhe konkretisht dhe për çfarë është dënuar. Jetoni në kushte të vështira, sinqerisht... Vetë me shpijit. Ja, regjia më ndimon. Po mi jetë planet e kronikës, planet që janë gjiruar nga zëtarja Gjilda Durishti, kjo është banesa ku jetoni. Shkatëruar totalisht nga tërmeti. Komplet. Në jetë më qadër një 6-7 mujë, në thushin, jë do merë një hyrje, jë do merë një lekt, jë do të bëjmë shpinë. Thash, unë s'kam gale, njënë që ndoni, ndash, lek, ndash. Ala, s'kam marë rasi gjënë. Prej 26 nëntorit të ditit? Në hymë mrenë, ne, se s'kishëm kur ishim ma, se qadën ne prishera. E captoj me gjithë se frujere ma dhe gjithë.
Në fshat? Ne vim prap në shpit ku kemi qenë. Imi dy familje. Jetoni dy familje në atë shtëpi? Unë e plaka, ne kemi kalama i dhe. Familja juaj, do më thënë, ju së bashku me bashorten, por edhe nusja e djalit me fëmijët, me tre fëmijët. E ne vlajim se ju shem shpije ne ati aty e ne. Ata jes mu, e them koko atë me ne. Dhe ka ardhur jeton me ju? Po. Nuk keni frik të jetoni në këtë shtëpi? Qa të bëjmë? E cila është totalisht e shkatruar, ka dale pa banushme. Kur është shi, mos u ndalim jashtë, rrim jashtë, se kemi frik. Se mos shëmbra? Kemi frik katër mesi, më shymë, të hapë gjithë. Shkojmë komune, më thonë dhe ma shlekt, më shumë mërzit. Hala, unë s'ka marra si janë. Vetëm i shpit, kisha pa. Falendere një dy qona, si më kanë pronja dy herë ushime. Pa një pa ditë, se kishin takua djallës mund më rrugët atje. Njën ishte kalesha, njën ishte katrupoje, i falendere shumë. Që u kanë sjell ushime në banesë? Një kanë sjell ushime. Ushime për shpije kryesore. Po, kënë, sa punë ushime. Dhe s'kusht tjetër, nuk keni pasur ndima? Ndima, e ne komunja në ka dhonë. Në ushime? Që u kanë sjell ushime, besoj pas tërmetit? Pa shpije kryesore ushime? Pak. Dhe mua vjen keq. Dhe duke qartë nga planet. A puna për shpinë, më gjithë se këto gjona që rrugluon ta. Se s'kemi për të vdek për të hongër, po. Shpia, të në zonë mërenë. Nuk kujdeset kush, ka 2 vjetë. Ku do jetoni? Ku do jetemi. Ndërkohë që pas tërmetit ju dollët, u stemuat një çadër, e pa mundur të jetosh në çadër dhe është e vërtet, nuk mund të jetosh pa fund. Janë 2 vite nga tërmeti, ju shkatërua ajo çadër dhe u detyrua të riktheshit sërisht të kjo banesë shkatëruar. Kjo banesë shkatëruar. Kanë frikë të lemajtë? Fëmijët kanë frikë? Fëmijët kanë frikë. Ka tërmeti si rata voni më shmu, e në gruje, kalovi, ka të bërtit. Dhe mbi ka kesh për zonjën tuaj, zoti Abdullaj, cila pas tërmetit e 26 nëntorit? Po se more, qova ke 5, 2 herë, ta më se bini më ota këtu. Po si është gjëndja e bashkëshorte sot? Nuk lëviz fare. Po shërbim, i bojim shërbim. Por është dje, se ju kujdeseni për gjithë familjen, si është gjëndja? Kesh më ota, i bëj shërbim atë, ta vesh ke kërë vati, kërë ajo është. Është e pavedishme? Dhe i apshë i lachet dhe kreq. Êshtë në efektin e i lacheve, merë mjekime. Ndërkohë trajtojt me ndo një kemp, me ndo një gjë. 92.000 lek kam. 92.000 lek. Që janë të pa me jaftushme për i lachet, që sa i duen gjdo dit të marri medikamentet. Gjdo dit. Une, ajo. Ni. Kjo është? Po, kjo. Bashkëshortja, e pashë edhe në kronik. Ja. Dhe më vjen keqë. Rigjit ditë është shtrirë? Gjithë në ditë. Në ditë. Por mjekët nuk kanë thëndi qka qëfar... Mere që një më shpikë, ose në s'kemi shtibe. Diagnozë, me qëfar është diagnostikuar. Në si ka qenë shëndeti i zonjës Abdullaj, bashkëshortes tuaj, për parë se të binde tërmeti i se 6 nëntorit. Pas i ka qenë fatal. Mirë, para se ti tërmetit ka qenë mirë, nuk asit herë nuk ka thonë, në mdhem koka, mdhem gjun Pas në gjarje së rëndë të cilë e ka përjetuar, sot edhe këto probleme, këto të shregullime... Se durim gjithë jashtë, ka nukë filloj të ushem. Keni dalë jashtë dhe keni parë edhe shpinë të kësa shëmbej, a i tërmeti fort që sot i goxat dëmë e të më dha në vëndin tonë. Ndërko, për pos gjithë tyre problemeve që po më të regoni, zënjë Rushdie, edhe dy prej fëmive, kanë probleme. Kanë probleme. Po qëfar kanë dodo me fëmijët? Eshtë me epilepsi, janë të dihikin, u bisë mu e tokë, së du në rejnë për mrapa. Të dy fëmijët? Të dy. Epilepsi, i thëmë. Epilepsi. Për kalamej. E qartë. Nga, ju keni tre fëmijë, tre djemë. Dy janë të sëmurë, janë pikërisht... Ja. E, këtë di. Dhe më vjen keqë. Ta. Sa të ma sot vetëm kimi shpi, sot. Fëmijët nuk janë në gjëndjet. A të shkoj në shkollë? Shka, ku të shkojnë për shkollë, këne. I mjekoni fëmijët? Janë, nuk janë për shkollë.
E pa të më quë... Flasin, e pa të më quë njani në më shkollë, nuk e maj dje e shqimtarja se bënë dhe zhu në Prishtin. Nuk ishte në... Të do shkollë zhvillimi. I smur. E qartë. Shkollë të posaqëm. Po. Gjithë të cilin një genit pa mundur të cilin gjithë dit në Tiranë. Po. O s'kam gale vetëm i shpijit kemë për fëmijit. S'kam gale për fete. E për këto si në smur. Ndërko fëmijit largohen nga shtëpia, ikin? Ikin dhe... Më tërkuj dhe gërstarja Gjilla që kanë ikur dhe për dy dit. Po. Dhe ju keni kërkuar... Po, kanë kërku. Po, kemi limru. A rajonin... Në halja kret. A ne ka shnjigje, ka shumrije, i thomim ne shumë largë. E gjithë... të dy, së bashku, po... E gjithë më gjallin. Po, ku i gjetët? Ku ishin përfunduar fëmijët? Kishte fletë për jashtë, ne vëgjmi shpi, atje më sitë. Në lëmërojë me telefon që ka... Sa largë fshati, do me thënë? Në brënda fshatit, apo këshin dalë jashtë fshatit? Jashtë fshatit, një gjashtë vërë me konë. Ka fleti në për jashtë quni. Lëmërum. Policin, bëtë me njerë denoncimi për largimin e fëmive. Në kure gjithë, më thënë, tabini më rajon fëmine, e qumë më rajon. Por ata janë të pavedishëm. Kush për të dyve u largua nga shtëpia? Që quhet, më kujto dhe emrin. Eduardi. Kush është më rënd nga ana shëndetësore, Eduardi apo djali tjetër? Po, të diem të më shumë me epilepsi, po ki si hiken. Eduardi largohet shpesher nga shpia? Shpesher, këtë tjetëri më rralë. Më rralë ki. Me në këj, po jo si e, jaj. Gjdo ditë dhe dali lajgje, ne më kanë një mund e lajgje. Po, të kërë me një falet. Edhe banorët e zonës, po? Sa hum, kush të shof, i dëllimroj, dhe të analoj rrugët. A i është i pavedishëm? I pavedishëm. Pensionet shumë pak. Kempin që marrin të dy fëmijët? 90.000 lek ja kanë lonë këti, 105.000 lek ati tjetërit. O pa që shumë që dhe elektrikt? Nuk dim na, nuk njofim njeri me heqëm, ja falti vetë se që... Po ju keni përfituar kujdestarin e fëmijëve? Ja. Sëpse ju kujdeseni, si për vjerën, si për fëmijët, dhe pa tjetër du të merë një kujdestarin. Një atë kujdestarit pak në të kishëm, në kishët një muhe. Se ka 4 vetë për të bënë shërbim. Që s'ka asë si kujdesi fare, nuk. Po djali tjetër që është më i madhi, a ishë gjendit mirë shëndetësore. Pa mirë. Besoj, atë a i e keni në kraju, në dimon, kujdeset dhe a i për vlezrit. Kujdeset. Kështë dhije, po si a del? Po një shumë, pa kushtë, cëpë si që ka pa i gazetari, mi kitë. Gazetari, pa kushtë, cëpë. Nuk e dhije, sa më vetëm, ishte pas i shpitë një, për shumë. Si e shty një muajnë, ma to pak të ardhura, që i merë një... Nga kempet, përshka se jeni të sëmur të gjithë, përveç nusës edhe djali të madhë, të gjithë jeni të sëmur. Të gjithë trajtojni me kemp, me kempet të vogla që une besoj, 90.000 lek të vjetra janë vetëm ilaqe, medikamente, asgjë më shumë. Si a dili ta përballoni gjithë muajnë? Valaj, ma kesh nuk ka si bëhë. Ma kesh ka si bëhë. Kesh. U është shumë vështira. Duke marë borgë, duke... I borgë. Bërë njëzit e mi e në këtë ujtë. Qa të bëjmë? Së kemi asë i lojtarë dhe asë. Jemi të smurë. Ndërkohë që keni trokitu në për institucione? Gjithë. Jojë, veç këtu ke ju, nuk? Jo, flasë për institucione duke kërkuar edhe kempi, duke kërkuar pikërisht për të bërë dekumentat e shtëpisë. Qëfar ju kanë thëmë për shpinë? Pasë shpia është gjitha më rëndësishme. E cila duke qarë që është totalisht e shkatëruar dhe nuk e din, do shta përshkak të kushtë e vini të detyruar, të hyni në atë banes. Herë në thonë do merë një lekt, herë në thonë do të bëjmë shpinë. E nuk e di mi fjarë. Me rënda ma, sjartë. Hala, unë nuk kam marë asë i gjonë, ka 2 vjetë që punë. Asë me pakën si që kanë marë disë e shumë për... Që kanë marrë lekë për tërmetin, mi fjallë. Po, që kanë marrë këstet, e qartë, e kuptoj, ju nuk keni marrë asgjë. Asgjë. Unë rojë që të ndiqemi nga institucionet,
të ketë reagim pasi është të mërshme, e dhimshme, që pikërisht në këtë kohë të jetohet në këtë lloj forme. Kushtet e tua të vështira, dhe që rushdia e vetme duhet të përballojë gjithçka. Vetë kur ta ngjesh ndaj nose, nda gazon shpija më re. Uroj mos të ndodhi, zoti Abdullah. I kam shkruar. Do të keni jetën e gjatë. Dhe mos të ndodhi ajo, do të jetë një tragedi e madhe, nëse ndodhi një gjë e tillë, kështu që mos ta përmendim. Dhe mos të mendojmë se mund të ndodhi një gjë e tillë, edhe pse ajo shtëpi është për së vërtetit e rrezikshme. I kam shkruar Arjen Velis dy herë. Kryetarit të Bashkisë Tiranë. Kryetarit të Bashkisë Tiranë. Më ka kthyer bien letrat që shpijem që do të shifet halljet. Se kur do të shifet se di. Se sa ku do si të shifet unë. Po ju prej 26 nëntorit të vitit 2019 keni dalë nga ju shtëpi. Dolim, dolim pra. Një qadër se ka dalë pa banushme, vjeni detyruar të riktheheni sërish. Duket edhe rruga. Është e largët, domethënë për të ardhur në Tiranë ju duhet të ecni në këmbë, ka vështirësi. Domethënë edhe nëse doni të vini të mjekoheni në Tiranë, këtu ku ndodhen spitalet, ju e keni të vështirë këtë gjë. Të vështirë. Vështirë shumë. Sa minuta duhet për të shkuar tek shtëpia juaj? Tash ti shikoj gjatë armit. Po. 10 minuta. 10 minuta. Tash ti shikoj gjatë. Kur ka qenë gjatë parë? Por përshkroni rrugë për të shkuar në banes, në fshat, në këmp, do më makina vjen deri në fshat? Makina vjen një herë në rrugë sharbit. Po pra, deri. Për 10 minuta kom. Për 10 minuta, nga aty deri tek fshati duhet ta përshkroni në këmp, se nuk ka rrugë. E sa minuta duhen të tjera? 10-15 minuta. 10-15 minuta. Me çmund 2 orë. Po si ke mundur sot të vish? Sapo mësh. Ja ashtu, jam nisë qysh mësh. Herët. Se të viktu, me zhe ju gjeta bile, pytë, njani të është të nëjë. Po përse nuk na njoftove, nëse ti ishe vërtet në këtë gjëndje, mos të vije në studio. Mund të vite vetëm nusja e djalit, pasi e kuptoj, me sëmundje që keni hecu në këmpë, për disa minutat të tëra, për të arritu në rrugën kërësori që më pas të kapit makinën, dhe për të ardhu në Tiranë. E ke pasur të vështjerë. Si të jetë kismet, si të jetë kismet. Ju shala ve dorë njëri i mu, se më kanë unë halët. Dy kalëma i smurë, ve smurë. Erdhëm dhe këto dru... Gruja për shërbim, nuk gënjët fare. Gati 5 vetë për një shpije të smurë, i përbalë ju të gjithë. A kushtë, një shumë të pëcërë? Akë në të kishim blidhën kësaj, se gjinëfë. Të kishim lidhë nëj kujdeshje, nëj lekë. Të mërë të kujdestarin? Po, në të marë nëj kujdestari. Për të paguar edhe rushdia që mësë normale, unë nuk e kuptoj pëse nuk e ka marë kujdestarin, ndërko që aja kujdeset për fëmijët. Dhe ju po më të rëgoni që një prej fëmijëve largohet nga shtëpia. Largohet me ditë të tëra, ku ju keni për disa herë denoncime në polici, keni kërkuar ndim të këbanorët e fshatit për ta gjetur djalin. Dhe largimi nga shtëpia e ti rezikon jetën e djalit të Eduardit. Sepse a i ka sëmundjet që... Për vdorë ka hike, për përshitë madhë ka hike. Shumë herë, për ditë gëtë. Vesh kjesh për pyrlajën. Në kanë arneta mnim kur ka humë djali. Dhe në besoj, zoti Abdullah, pasi ne kemi qënë me kamrën tonë në fshatin ku ju jetoni dhe ju besojmë. Ne po sillim dhe për publikun, realitetin, ku ju jetoni, pikrish në këtë banest, totalisht të shkatëruar, që unë besoj që edhe para tërmetit kjo ka qenë një shtëpi e vjetër. Po, po, po. Ndërtuar për para shumë vitesh besoj, si shtëpi. Në kooperativ. Qysh ku ka qenë kooperative. Por tërmeti 26 nëntorit e shkatëroj. E shkatëroj komplet. Ndërkohë janë shumë burë muret, ka rënë tavani. Tavani, po, muret. Po, kesh farë, dhe që e po, gotë. Po kur bie shi, kretë mrena, kretë mrena. Kretë lagës. Kretë mrena. Kretë ujtë i mrena. Shë dhe dhohë. E shka levizë e ja si një bo. Vetëm një shpinë kisha pasë për fëmijë. Së kisha gale për vetë. Komplet janë hapër muret. Kretë.
një herë më thanë se do të marr kartë bashkia. Po. E ka filmu. Po, inspektorët, dhe do të pyesja, nëse kanë ardhur inspektor pikërisht në banesën tuaj, sepse ajo duket që është e pabanueshme. E kanë filmu, vojta më zëllë basaru, po? Më thotë ajo, si bon dhe letra, ta, ty thëtë kanë dohen me morë ta 53 milion lekë, tha për të bërë shpijen, tha. Për të bërë shpijen nga e para? Po, mu nuk më dhanë asë i lekë. Shka morë asë i lekë. Lek. Jo. Qëfë se kam morë një lekë ma të vogëlë, të më fushin më burë, pa rejta. Po, ndërkohë, banesat të tjera janë shkatruar në fshatin tuaj nga tërmeti? Janë, po. A kanë marrë ata para për të bërë rindërtimin nga e para të banesës? Nuk di gjonë. Sa thonë se kanë morë, sa? Zhdje, besoj një ditë e juaj është te e vështirë. Po. Ju e nisi dhe e mbyllni ditën me stresa. Po, vetëm i shpit kisha pas, ju falenderoj ju shumë, për fëmijët. Si isha gale. Vetëm, nuk e di si me thonë, shofi zot. Nuk është që s'keni të ardhura, s'keni para për të pa siguruar ushqimin, pa kushte. Jem kohet për pashme më këshumë, pa kushte. Dhe bara ju ka rënë juve, për të kujdesur për të gjithë. Pa. Vetëm i shpi, për në herëm të ke ju. Në animu. E kuptoj, kjarë së bashku me vjerin në ambientit e report të vë, për të rëfyër dhimbjen, problemet, halet, varfërin ekstreme në të cilën ju po jetoni, dhe për të kërkuar ndim, ndim që unë uroj të ketë reagime nga institucionet, që ky mision të ketë kuptim për çfarë zhvillohet këtë pas dite në report të vë, por jam e sigurt që do ketë reagime nga institucionet për familjen tuaj, pasi më vjen si sigurisht keq, ju kam përballë të dyve. Jeni më vëzhgjuar inshallah. Kush më nimon? Po lutoni dhe u besoj. Inshallah. Dhimbjen të cilën ju përjetoni shpirt. Ma Zoti si e më mirë pa nanim. Dhe për pos varvëris, edhe sëmundja e fëmijëve. Po. Mjekohen fëmijët? Po, po. Mjekohen. Si mundesh, Rushdie, ti menaxhosh, ti komandosh fëmijët të cilët janë të rritur? Rriten të ashtje, ta nuk pyshin mo. E qartë, e kuptoj. Hikat. Ata janë të pavajdishëm. Pavajdishëm. Po edhe shërbim. Edhe për shërbim. Edhe për shërbim. Për shërbim pësi. E këtë vështirë. Nuk më niko vetë, nuk më niko vetë në teta. Me të dhem kokë. A rinë do të flasësh me dy fëmijët e sëmur? Po, kështu po, pa hikin. Por ata janë të pavedishëm dhe në kuptoj që ndonjëherë nuk binden për gjërat që ti i kërkon. Dhe jetoni vetëm me borxhe, me zvarfëri. Vetëm me varfëri. Vetëm shtëpit kisha pas. Kështu ka qenë jeta juaj, zoti Abdulla? Vallahi turshë, kështu kret. Qysh kur ka lind kalamajte, për shpitalet dhe... Shumë. Dhe me rënë e burë këtë djalit, tani gjithçka mbi supat tuaj. Veç. Gjithë problemet e familjes. Po. Unë uroj me zemër të bëhet më e mira për familjen tuaj. Ne prezantuam këtë pasdite historinë e familjes tuaj, zoti Abdulla, ku i keni ardhur së bashku me nusën e djalin Rushdie, e cila prej sa kohësh është e vetme pa bashkëshortin, sa kohë ka bashkëshorti që ka rënë në burg? Ka 4 vjet. 4 vite. Dhe ka 5 të tjera? Nuk e di vëllai. Së di vëllai esës. Nuk keni interesuar, nuk keni mësuar për çfarë është dënuar? Për mashtrim. Për mashtrim. Për mashtrim. Ai sa ka vjet batit, po. Pas patë fukaroj Gilmrin. Po. Nëse ju keni nevojë për anë ligjore, për të mësuar më shumë detaje, për të patur vendimin e gjukatës, besoj, e keni vendimin e gjukatës, e cila e ka dënuar? Jo. Nëse keni nevojë për këtë gjë, mund t'ju ndihmoj stafi e emisionit pa gjurmë. Sepse s'keni asnjë informacion, ai ka 4 vite në burg. Në këto 4 vite ke asnjëherë nuk e shkuar ta vizitosh? Jo, s'a shkuar çuni kështu. Jo, flas për babain. Unë jo për vete, se nuk e mundur dot. Kam takat. Ka që ai ka që janë në spital
Gjatë kohës ka qenë në burg? Se ka pas, ka pas një mla, e ne ja kanë heqë. Ka pasur dhe probleme me shëndetin? Probleme me shëndetin, ja kanë heqë ato. Ka kryer operacion? E ne e kanë ndalu në fushkruj, se ka qenë atje në tepelena, gjithë ku. E qartë. Ndërkohë ju rushdie në këto 4 vite që bashorti është izoluar, keni shkuar, keni vizituar në burg? Pa nuk lejnë më futë më rana tje prej smunjes. Nuk lejnë më futë më rana tje prej smunjes. Jo, edhe para Covid-i, se Covid-i... Pa mirë, mirë. Keni shkuar e keni vizituar? Njerë këm shku. Njerë ke shkuar. Po pse, nuk mundesh do të shkosh të vizitosh? Shkimi lek. Po e rëpë të smunë, po e... Shkimi lek. Po të kodat lesh, në lek duhe. Keni lek asë për rrugën? Jo për të quar ushime, apo gjyra, nuk bëhet fjallë. Nuk bëhet fjallë. Dhe më vjen keqë, sinqerisht. Më vjen keqë për gjithë shka që ka ndodhur në jetën tuaj, zoti Abdullah. Unë uroj me zemër të bëhet më e mira. Lumë tuaj. Ne për herë të pare prezentuam historinë e familjes tuaj me shpresën që do ndiqemi nga institucionet të cilat do reagojnë. Ma kesh në klasit bëhet. Dhe dua ta mbyll me një mesazh, do ta nis me ty Rushdie. Besoj, ke marrë një rrugë të gjatë për qenë pjesë e kësaj studio. Ke një mesazh që nuk e di kujt drejtohesh. Kam martu falendrej ju shumë, staf në juj, drusha la bot me mirët në animoni. Nuk e di më qatë tamë. Zëtë Abdullah, me ju duat të ambyllë, me ju e Nisa dhe me ju do të ambyllë. Unë falendrej të gjithë, ata që më shofin tu. Kusht në një muaj, e një muaj vëzëti. Ty i shalla, për këtë emision të bukur si kini, të shtëvë zhoti jetë. Të falenderoj dhe uroj dhe shpresoj që të ketë reagime dhe të bëhet me mira për familjen tuaj. Truj zhoti i shalla. Dhe më vjen keqë, tani do nisë një sërisht drejt fshatit. Drejt fshatit. Dhe ti duhet të përshkrosh prap minutat të tëra të ecësh në këmbë. Në këmbë. Zoti dhe në të fuqi. Dhe bëftë me mira. Falenderoj që u pata këtë pasdite në studion e emisionit pa gjurëm dhe ne do vetemi bashkë në kontakt. Falenderoj shumë, inshallah, të shka thonë zotë. Falenderoj. Maja numrin të më padeshe të telefonë. Pa tjetër, e kam numrin të uaj. I kemi gjitha kontaktet, që do mbetemi në kontakt. Këtë të qunë të saj. Po pa tjetër. Pas kujndave do amarë dhe numrin të uaj, do mbetemi bashkë në kontakt dhe të do të premtoj në transmitim live që do bëjmë të pamundrën të lidhemi me institucionet që të reagojnë dhe të ndërtohet banesa juaj. Ju falenderoj. Ka ardhë momenti dashumisht të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, ku do sillim një tjetër histori, një histori që vjen nga Korça, do flasim për një person të humbur, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashumisht dhe do sillim në fokus historinë e Alban Arifit, një 44 vjeçar nga fshati Poja në Korçës, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen që prej datës 25 shtator të vitit 1996 ka kaluar shumë vite dhe familjarët ende se kanë mësuar të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e djalit të tyre. Me mua në studio janë prindrit e Alban Arifit, zoti Bashkim Arifi, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Përshëndetje, mirëseerdhe. Është dhe nëna Xhulieta Arifi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se ju gjithë. Dhe foton e djalit e mban në duar. 24 vit. Le lotët s'ka rrezhur, po. Kemi mbaruar si njerëz. Si shkollaj. Nuk është e lehtë. Normalisht. 19 vit. 19 vit. Iku bë 24. 25 vit. Pa e ditur, se për shembull ndodhi një aksident, do t'a flesh mendjen, edhe, po kështu ne jemi mbi ujt. S'di mazgja, se është enigma, Albania është enigma, s'di mazgja. I gjalla, ka ikura, ku jetona, si që është eki. Kjo është e gjitha, na mundon më shumë. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Ne kemi trajtuar disa herë historinë Alban Arifit, kanë ardhur disa informacione, pasi janë shumë vite. Është dhe vështirë edhe për ne si gazetarë, për të kërkuar dhe ku të kërkojmë. Informacionet e cilat nuk kanë sjellë asgjë në dritë, nuk na kanë dhënë asnjë detaj për të mësuar më shumë rreth fatit e Albanit, por ne do ndjekim fillimisht një material, një kronikë që kemi përgatitur pikërisht për historinë e Alban Arifit, e ndjekim dashumisht dhe rikthehemi në studio sërish me prindrit. Al
Elbana Rifi ishte ende një adoleshent kur vendosi që bashkë me dy fëmijët e tij Jovanin e Gerti Strasin të emigronin drejt Greqisë. Ishte viti 1993, kur ata vendosen në Selanik. Atje Elbani nisi punë në një bagjo. Kontaktet me familjen në fillim ishin të rregullta. Qëndroi afro 2 vite e gjysmë dhe më pas kapet nga policia greke, ndërsa në atë periudhë u kthyen një numër i madh emigrantësh shqiptar. Albanit i merren vetëm shenjat e gishtave, ndërsa dy fëmijët e tij Jovani dhe Gerti përfundua në burg. Albani kthehet në Shqipëri në vitin 1995 dhe tenton përsëri largimin drejt Greqisë. Itinerari i vajtje ardhjeve të Albanit në Greqi zgjati disa muaj, pasi sa hera i tentonte të kalonte kufirin kapej nga policia. Më në fund, më 2 gusht të vitit 1996, Albani mbori në verja të Greqisë, aty ku fillon një punë sezonale. Nga aty zhvendoset në Pire dhe fillon punë në një hotel në qendër të qytetit. Takohet edhe me një kushuri të tij, Mehmetin, bashkë me mikun e tij gazetar Ismailin. Në shtator të po këtij viti, Albani, Gerti dhe Jovani, pasi këta dy të fundit kishin dalë nga burgu, vendosin të zhvendosen në Krete. Por vetëm njëri prej shokëve arrin të kalojë, ishte Gerti. Albani dhe Jovani u kthyen në Pire. Një javë më pas, Jovani merr në telefon Albanin ose Panajot Strasin sikundër njihej në Greqi dhe e lën të takohen te trageti për të nisur në Krete. Albani del nga shtëpia e kushërirë të tij Mehmetit. Deri këtu familja ka mësuar mbi drejtimin që do të merrte i riu. Por pasi ajo nuk u takua me Jovani në vendin e takimit, nuk dihet më asgjë për fatin e 41 vjeçarit, i cili u zhduk pa lënë asnjë gjurmë. Kjo është historia e Elban Arifit, të dashurmish, ky 44 vjeçar i cili është zhdukur përpara 24 viteve nga Athina e Greqisë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Zoti Bashkim, do ta rikujtojmë edhe një herë historinë me detaje, edhe pse mësuam nga kronika që kishte përgatitur kolegja Elda Lamja, 25 shtator 1996 ka qenë dhe kontakti i fundit. Kontakti i fundit që kemi bërë me telefon nëpërmjet kushëririt tonë që kishim atje që ishte Mehmeti. Po. Që e ka ndruar emrin e ka Mihal, Albani atje jetonte në shpinë e Mehmetit. Kur e morëm në telefon, tha ai Mehmeti, tha Albani iku, tha nga këtu, tha iku për në drejtim të Kretës. Mori lekët që kishte punuar në hoteli, edhe u ndam, tha. Po, kur ka dal bashkë me Ismail Hoxhën. Se edhe Ismail Hoxha punonte edhe ai, po atje jetonte në shpinë e Mehmetit. Ismail Hoxha është një shqiptar nga... Shqiptar nga... Maqedonia. Jo, nga Kamza. Nga Kamza. Ndërsa ju i Maqedonis është tjetër ai. Është tjetër. Do ma tregosh edhe më vonë pjesën e shqiptar nga Maqedonia e Veriut. Po. Albani, çfarë kohë u nis drejt Greqisë? Që ta kuptojmë... Drejtim në Greqisë është nisur më datën 2 gusht 1996. 2 gusht 96. E njënte mirë këtë vënd, këtë shtetë, sepse po, Albani kështë qënë dhe erë të tjera. Kishte qenë 3 vjetë më parë, po. Gjuhën të tëra, i dinte gjuhën greqishtë, në ruso ponë që një flasit gjuhë pjesa e Selanikut. E dinte mirë fillë. E njënte mirë dhe zotoronte. Po, mirë, po tani, kur para se ti ikte, i thot të jemës, thot mama, unë do të shkoj e këtë radhë në Greqi, po Greqisë duhet ndenjur, tha. Dhe është bërë keqë, tha, Greqia, tha. Për co buk do punosh. Miro biri mama, si thot kjo, si ta shikosh punën, tha po. Nuk ishte ikë. Do që të veç na lajmëro. Po, kishte shpreh pak kënaqësi për të qëndruar në shtetin grek. Edhe unë i kam thënë, kudo që të veç emrin mos e ndro. Se në greqisht ky e kishte në 3 vitet që kanë ndjenjë në Selanik e kishte emrin Panajot. Strati. Panajot Strati. Me gjithë këta shokët që unis, edhe këta ishin me mbiemër Strati, se ne i kishim komshin mrapa shtëpisë tonë ishin ata. Ishin fqinjat, po. 20 metra nga shtëpia jon ishin ata. I mori këta, këta s'kishin qenë, prindrit e tyre janë atje në Greqi, po këta fëmijët nuk kishin vajtur. Edhe ju doli garant Albani që t'i shpinte atje. I cili e njinte edhe rrugën. Që e njinte edhe rrugën e Greqisë e tëra. Po. I mori, shkuan deri në verje, më kemp. Po. Atje në verje filluan se ishte momenti që vileshin pjeshkët. Sezoni, po. Sezoni. Punuan një muaj atje. Në verje të Greqisë. Në verje. Dhe pasaj morë trenin edhe ikë për në Athinë. Në kryeqytet, po. Në kryeqytet. Në kryeqytet dalin të nesërmen atje për të hypur në draget. Në draget, kalovi i thonë njerit gata shokët, i thotë Gertit, i thotë kalotin. Flasim për në Patra, pa arritur në... Jo, në Pire. Në Pire, po.
Kur ven në Pire, i thotë, kalot ti për para, se ishin pa dokumenta, pa bileta. Dhe i rueshin policisë, e qartë. I rueshin policisë. Si gjithë shqiptarët, asaj kohë që emigronin në Greqi. Dhe Gerti kalovi dhe u fut në Draget. Kur kaluan këta të dy me Jovin, që ta moselinte të vetë muar në njerin, kur e kishin për para, dini si beni, kur e kishin bas, mbeshe bastaj, s'komunikon dhe do të me njeri tjetraj. Se greqishte nuk dinin, telefona s'kishte, edhe vetëm ky ishte garanti i tyre që t'i shpinte në vend. Në destinacion. Vëndin, po. Pastaj, Gerti Kalovi këta nuk i lan. Personezhi i anijes, nuk i lan, se ishin pa bileta. U këthen, ndajnë një dy dit aty, jo ai jo sëmur, Jovi. Jovane. Se Gerti i ku kalovin me Draget. Edhe mbriti në destinacion. Ku do shkonte, po? Po. Ndërsa Jovani u sëmur, merë adresën e një teze e kishte, qup teze e kishte e jeme e këtia, e Jovanit, po, po. Edhe Albani ja gjen shtëpin ku e kishte ajo, ja qon Jovin në atje në shtëpi. Se ishte i sëmur, qartë i bende? I qartë, dhe vetë? Dhe vetë del në tregu i punës. Për dhe një sëmë i thotë, tashi, si të shërohesh ti, do të komunikojmë bashkë, edhe do t'ikim gjende për në Kretë. Pra, mirë, sënini ishte ishull i Kretës. Ishull i Kretës. Po? Tashi, në momentin që ky del në punë, e merë një pronar, që del për tregun e punës, po? E merë një pronar, edhe e qonë në shpia. Kur e qonë në shpia, ky e shikon këtë shqiptarin, këtë kushëririn tonë, për të mos e nxjerë, gënjeshtar për punë e emrit, e thotë, o shqiptar më një mua, jo, e thotë ai. Sepse ai kishte ikur edhe ai edhe ky ishte rritur Albani, ishte i vogël, nuk e kishte njohur, po. Jo, i thot, po jam çun i bashkimit thot Albani. O, thot, ti Alban sa që nge rritur, i thot ai. E po shumë mirë. Thot, si e ke emrin, i thot. I thot, ai, po, që të mos e ngjirte përpara atij grekut. E qartë. Gënjeshtar, i thot Mihal, thot. Mihal Rustem. E në rregull, ky tash e mori edhe punsovi edhe Albanin. Edhe Albani u punësua. Po, atje, në aji pronar, ti Mehmetit. Po? Albani bënde pastrim në një hoteli. Ndërsa Mehmeti ishte ropa qepës, se ishte biznesmen aji. E qartë. Edhe punovi tër muaj në atje. Po fliste, komunikonte me Jovin që gjeru shërua. Fliste më telefon më përmi. Telefonit, në kontakt, po. Telefonit Mehmetit ose në kabinat. Ndërko edhe me ju i kishte kontakte të rregullta, ju merrte vazhdimisht. Po. Po? Mbas datës që tham 25 shtator, e marim në telefon me Mehmetin, e thot Albani iku për në Kretë, thot. Doli nga shtëpia me gjithë atë... Me... Ogjën. Ismail Ogjën. Ismail Ogjën, doli nga shtëpia, a i doli këte për në Tiran, nërsa Albani doli këte për në Kretë. Dhe këtë numërin e Ismail Hoxhës, na i ka dhenë Mehmeti, se ja kështë e mbajtur Mehmeti Ismailit, në i kështë e në i numër telefoni që kur dhvim në njerë nga Tirana të pim në i kafe. Po. Me i fjalë që e kështë e streguar aty. E qartë. Edhe ti këthejnë dhe i vizit që të pim dhe i kafe që të ruanin në misin, po, e qartë. Ja jep numër e telefoni të shpis. Edhe aji na i dhanë eve. Që u lidhët më pas. Që u lidhët më pas, edhe me Ismail Hoxhën. Albani në momentin që dalë dhe do nisej drejt Kretës, kishte marrë me vete të gjitha gjërat e tij personale. Të gjitha gjërat e tij personale, edhe lekët që kishte punuar e tëra. Bile edhe Mehmeti, sa i dhashe unë edhe një 5.000 drami, se ishte një drami ere. Po, në atë kohë, e qartë. I dhashe edhe unë 5.000 drami, tha. Edhe kaq, unë damë, tha edhe. Dhe nuk dinte se çfarë ka ndodhur më pas. Edhe këtë Ismail Hoxhën e pyet më neve, thotë, ne unë damë, thotë, në autobus, thotë edhe. Ky erdhi në Shqipëri, Albani... Do nisej për në Kretë. Po, po ndërko me shokun që ishte i sëmur, sepse ata të dy... Po, me Jovin kështë komunikuar në darkë. Kështë komunikuar në darkë, po. Edhe tha, nesë në mëngjes të akojmë i filament që t'ikim për në Pire, për në... Po personi, shoku, ka vajtur në vëndin? Shoku, po. A i vajti. Dhe nuk e kështë gjetur? Po, nuk e gjeti, nuk u takuan bashkë. A ti kam betur, Pire? Nuk kam betur, e njëma, në Pire. Pire tatinës. Ndërsa për atë, po, atë të Maqedonisit... Po, shqiptari nga Maqedonia, e veriut. Kur ishte në Selanik, po, punon të Albani në Selanik, edhe aju Maqedonisit ishte në Selanik. Këti Maqedonisit Albani i gjeti një gocë shqiptare, u martua aju me atë gocën shqiptare, nga Devolli,
Edhe ky ikishten nuk rihet këtu, do ikim, po tashtu Alban të ikim në një vend tjetër. Të ikim në Gjermani se ka. Në një shtet tjetër, e qartë. Po me këtë në fillim ka kemi komunikuar me këtë. Po, me shqiptarin nga Maqedonia e Veriut. Pastaj më vonë nuk kemi komunikuar asnjë. Po çfarë ju ka deklaruar ky person? Nuk e kam takuar thotë. Po jo, po pastaj na dërgovi mesazh ajo si e pa emisionin këtu Nusja, Nusja. Vajza nga Devolli, po. Tha ajo, tha që e pyeta burrin. Shanasi tha nuk është takuar me Albanin fare. Nuk është takuar. Që prej kohës që punoni në Selanik. Po. Edhe e lam ne pastaj çfarë do bënim? Meqenëse na ktheve përgjigje ajo. Ndërkohë ka kaluar kaq shumë vite. Shumë vite. Përpos informacioneve që kanë ardhur nëpër studio televizive, të cilat janë verifikuar deri diku, një pjesë jo nuk janë verifikuar, asgjë nuk kanë sjellë në dritë për historinë e Albanit. Po në familjen tuaj kanë britur informacione qoftë në kuadrin e thashë themeve. Në familje, që e kemi parë këtu, e kemi parë atje. Direkt në familje nuk na kanë mbritur neve, po nëpërmjet televizore na kanë thënë që jo është këtu, është një atje. Me një fjalë se ne që kur ka filluar emisioni pa gjurë, me se të të telenorba në fillim parë, që të emisioni kuje, vërtet. Edhe, si mbas asaj që në kanë thënë, unë nisë djali, drejt, Albin, ai, Aureli, drejt Greqis, drejt Selanik, vajti në Athin, në Athin ka vajtur. Në Athin, vajti në Ministrinë e Drejtësis, edhe në drejtorinë e policisë, me një fjalë. Në Interpoli. Për të bërë denoncimin, besoj. Për të bërë denoncimin, për të kërkuar gjurmët e vllajt, e qartë. Gjurmët e vllajt. Atje, në Selanik, kur ka qenë operacioni Fshesa, në 96-ën, në 95-ën, në 10-tortën, 95-ën, më 27... Që është tapur Albani, po? Po, më 27, më 28 ka dalë Albani, më 28 vjetor, të 95-ës e kanë nxjerrë policia me autobus. Po. E kishin njoftuar më përpara, por kjo ata shokët, ata policit që ishin të zonës, atje i kishte shokë. Edhe i kishin thënë që na ka erdhur urdhi që do të filan dit, do t'ju nxjerrim. Ne nuk po të marim që tani, po kur të vi autobuzi, do të lajmërojmë të vish. Albani punon dhe në Baxho. Në Baxho në atë ko. Edhe e lajmërojnë këta vete kjo. A dit e marin edhe e futin në polici. Po? Kishte lënë gjurëm të gishtave? I ka lënë. Pra, ekzistojnë. Vjetor 95-ën. Po, me emrin Panajot Strati. Me emrin Panajot Strati, jemi që kam pajtur në Greqi. Po, dhe këto gjurëm të shi, Aureli këto kërkovi në policia tje, i thotë, me emrin Panajot Strati, vlaj tim ka lënë më datë 27 ose 28 vjetor 95-ës. Se ishi të sigur, se djali ku kardu shpiu a ka të reguar. Po, na i ka të reguar. Dhe, i tha, a ekzistojnë këto gjurma, apo se ekzistojnë? Që mos është i varosur, i pa identifikuar, edhe në qovë se këto gjurma... E policia i kështë edhe në këtë përgjigje që po, këto gjurma ekzistojnë, dhe kjo njeri është një jetë, po të ishte nga të varosurit, pa identifikuar, do të denin këto gjurma. Do ishte bërë një verifikimi dhe do kishin... është një jetë, ku është, është punë e ti, është mosh madhore. Dhe nuk mund të kërkojmë, me qarë. Edhe në kreti kanë thënë që ti mundet, edhe mundet ta kesh takuar dhe se ke njojtur. Albana. Kush tha kështu? Po, njërzit e ty. Policia i kështë e thënë. Se ka vajtur edhe në ishtën e kretës. Po, ka vajtur. Djali tjetë për të bërë kërkime duke menduar që synimi i Albanit ishtë në kreta. Vajtë me gjithë dajë, me gjithë vajtë në një skuadrë. Kishim një informacion që Albani ishte në kretë. Atje ishte një... Në Iraklis. Në Iraklio të kretës. Edhe atje ishte një nga veri unë nga Kuksi. Me emrin Alban Arifi. E verifikuan, e kërkuan i martuar me fëmijishte. Që s'kishte lidhje? E, dhe më thënë që s'kishte lidhje me Albanin. E pas taj djali u kthe. Që kishte emrin dhe mbi emrin, por që nuk ishte Alban Arifi. Alban Arifi ka shumë, po... Kur s'del djali ton? Ndërko, zhdukja edhe humbja djali tuaj e shumë e misterëshme. Shumë. A i doli atë ditë nga shtëpia... Dita e sak djetë, sepse ju e keni mësuar 25 shtator që a ishte larguar, por dita e sak ku ka dal nga shtëpia? Po, ato ditë është, nuk është... Nga fundi shtatorit. Nuk e kemi të sak. 2-3 ditë për shembull para mund të jetë. 2 ditë, 1 ditë, kështu. Por ju kur keni folur vetë për e të fundit me djalin? Ja, pra, një avë për para. Një avë për para. Që fëllit fa në telefonatën e fundit? Së në thasë, në gjesë, në thasë, në i shetësim asë në gjesë. Jam në punë, tha jam dhe Mihali, në Mehmeti. Po.
E po ne u e vjet me mendjen. Që ishte i sigurt. Që ishte atje i sigurt. E i thamë ne shtroju punës edhe puno në rregull. Ka gjë. 2 muaj që ndenjë tja ju, po? Komunikuam një katëren, na merë të gjdo 2 javë në telefon. E qarë, se... Edhe komunikimin atë kohë ishte i vështirë. Ne, anë të postave. Dhe vinja unë aty ke posta, bisedonja me djalën, mirë. Pasaj më tha mama, ja kaq si shta bashkimi, këtu nuk rritë mama, po pata mund si do iko Ameriko, Gjermani. Mirë të keqër mama e tash. Por i që shpërën të shirë që do ikte në ishull në Kretë? E, do vinte atje njërë, pastaj. Do vinte atje në Kretë, pastaj. Pa kishte thënë që do shkonte në ishullin e Kretës. Po, atje kishte synimin e parë. Që aty është më mirë, tha, ka para, ka punë, tha. Këte i tha, unë i kam vizituar të gjitha këto edhe nuk më rijet. Po, mirë, tha shu. Ti e di, tha shu. Kaq, kaq ishte, kjo e fundit ishte. Sa i doli atë ditë dhe do nisej për në Kretë, do shta nuk ka mundur do të udhëtoj drejt Kretës, do shta është arrestuar nga policia, prapë do ishte mësuar, kjo e vërtet. Nuk dim gjë, po neve... Ta shine, dyshinim e rritnim të ky, se të Ismail Hoxha. Se ky në atë kohë... A i ka qenë personi fundit që... Fundit. E ka parë. Ismail Hoxha ka qenë në atë kohë punonte si pun gazetarja, nuk e di se që punonte. E qartë. Ke ambasadaje greke, këtu në Tiranë. Jo, këtu. Po mire dhe ande. Në Greqi punonte, shpërndante, ka qenë votimet atë vit. Po? Dhe shpërndante numurat e votime në për familjet, këtu nuk e di që bente. Pune tia, këto në i ka thënë Mihali neve. Më vonë. Edhe pastaj, si shna i dha edhe numërin e telefonit e tëra. E që adresë në shtëpise. Dhe pyetin i njëra të në tha. A ere si a gjithë më adresën e këti, e vem punonte si sekser mbushtet dokumentat për në ambasadë greke. Atje punonte. Në ambasadën greke këtu tira. Në ambasadën greke, sekser nga këta sekserat që punonin të jashtë liqëm. E takojmë, u jo unë, po Quni, Aureli, me gjithë një kushërin të tonë tjetër, e i thonë, do t'ju ndimoj unë, thotë, që ta gjeni Albanin. Kryeministri ishte Fatos Nanua, në atë ko, i bëmë dhe një letër kryeministrit, edhe në kësejve përgjigje, që do t'a merë një përgjigje në Interpol Tirana. U thirëm në Interpol Tirana, edhe atje, në muarë komunikë, ato të dhenat njën tjetër. Që bëmë denoncimi, e qartë. Që bëmë denoncimi, nuk në thanë në njërë. Kemi vajtur e pasere atje, e kanë shpalu në kërkim. U vazhdojnë, edhe sot e kësaj dite. Edhe sot e kësaj dite. Tjetë Alban Arifi në faqen zyrtare të Interpolit. Kemi bërë dhe analizat e ADN-së neve na i kërkuan. I bëmë, pa ishpuna, nuk ishpuna, nuk e di. Po për çfarë u gjetë në një... Po për këte që mos kush e di gjetur i vdekura... Gjendesh në një trup i pa identifikuar që mendojnë mund të ishe shqiptar, ti ishi gati të pak të në analizat atë në zgana juaj këtu, po? Interpolin a i mori këto, nuk e dim që është bërë më tej pastaj. Pastaj... S'kemi, kur të kemi të dhena, thonë do të ashtu. Si ku një javë nga mjali dhe... Po? Si ku një javë nga Mjali edhe e merë në telefon, po. A ka që në Albania? Edhe i thot, kush je? Ky nuk ja të rëgovi e imbri në Albani, po i tha vetëm ti me një mua me me i tha. Vetëm ti me një mua kush jam. Po, ne i themi mos... Kush e dikoj kanë futur Albanin edhe u shkëput mori pas një javë në telefon vetëm e me i tim, po nuk i tha gjera tjera. Realisht a i vetëm atë numër telefoni ka pasur. Ate ka pasur. Vetëm atë me metit. Dhe normalisht nëse ka bërë një telefonat urgente, vetëm atë do merte. Po. Zotin me met. Dhe kjo ka ndodhë një javë pas i kishte humbur? Pas i kishte humbur. Dhe komunikimi ka qeni shkurtër? Shkurtër. Qëfar i ka thënë konkretisht dhe me thënë? Po ka që këto lafe në thënë me meti neve. Me meti këto lafe në thënë. Më vetëm ti më di ku jam unë, tha. Po nga zëri a i kishte mundur do, sa i e njënte Albani, kështë qëndruar më Albani. Pa tjetër që e njënte. Nga zëri, kështë arit do të akupton dhe të adalon dhe se mund kështë qënë Albani? Po, ishte Albania, nuk i di, tha. Ishte nojnë tjetër, tha, nuk e di, tha. Ka që, tha. Ka gjë. Dhe janë dhjënë të telefon. Po, e nuk e shë interesuar. Erdi me meti në atë kohë, se i vdici jati, edhe ne ishim në varim në ceremoninë të jatit, edhe na i tregovi këto më abete. Këto detaje. Ndërkohë në i numër telefoni kështë të mbajtur, ishte marrë pa numër? Jo, me atë numër të shtëpisë që e mori që andej, nga e kështë e marrë nga kabina, nga në i vend tjetër, nga në i shpia, nuk e dim. Po shu interesuar me Mehdi se... Për të ruaj të qovë dhe atë numër, për të mësuar se nga ishte bëra e telefonat. Shpina me Mehdi. Nga Kina, nga Kreta... Nuk e dim. Nëse kemë, së mund të verifikonim do të atë numër. Ju vetë si familjarë, qëfar dyshoni?
Ko dim ne. Një arsye, një motiv të largohen në të lloj forme Albani, besoj nuk ka pasur. Albani kur ka qenë në Selanik, ai ka qenë jashtëzakonisht djalë i mirë. Jashtëzakonisht djalë i mirë. E mbanin në shtëpi, si birë të vetëm. Gocat që kishte në shtëpi ajo familje, kur delte Albani në mëngjes, ja krinin flokët, ikte në punë. E respektonin, e deshin jashtë mase. Si u bë, qysh u bë, nuk e di. Se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e ti? Nuk di më zë. Nuk dihet, janë pikpyetje të mëdha. Vetëm ai Zot i lartë e ti. Kudo, edhe kur e ka kapur policia që kanë qenë 50-60 veta që iknin për në Greqi, po? Se ka tentuar 2-3 herë mbas atij operacionit fshesa. Të 95, që ti prapë, po? I kthenin prapë. I zinin andaj në kufi, i kthenin. E ishin 50-60 veta, edhe nga fati, edhe nga të tjerë, kështu. Edhe i kishi kapur ushtria, edhe i rafnë. Mirë po këta, si që i kanë kështu në tangëleket... E qartë. Shisnin tangëlek ata rrugës ata që ishin më të rritur, më të ashtu pe Albanit. Kur erdi puna atë, nuk i përgjigjeshin dot ushtarve që i pyesnin, edhe ata i këshin lojtur me drutë. E qartë. E i thotë, Albani i thotë, ju fletë atyre ushtarve në greqisht, me gjuhë. I thotë, po ne ty të kërkonim, ku ishe? Edhe pastaj detyrovi, i thoshte, i pyeste ata dhe ja u kthente përgjigjen këtyre ushtarve. Që bënte rënë. Edhe i thoshin ata, o, Alban na shpëtove, na shpëtove, Alban të drejtë të Zotit. Zoti, e uronin nga më të mirat. Kudo që bënte, kushdo që i vinte, i jepte ushqimi, i jepte ata, i jepte, kushdo që ngelqe rrugës. Këdo shqiptar që gjente, pastaj po them, ne na lidhte me telefon, ja dërgonim adresa telegramën në Laçe, kudo ku ishin shqiptar që kishin kontaktuar me Albanin. Ja ku kemi Aurelin, Aureli ri pa bukë për veten e ti dhe ju jetë të tjerve. Ashtu e kanë, na kanë gjarë ne dhe kanë racën kur i thonë. Nuk e dim. Fati tonë dhe idealit. 24-25 vjet. 25 vjet që mungon në familjen tuaj. Më thotë se jem rëse, si bëm 4 vjet që kishte umbra Albani këtu në Tiranë. Dhe kemi një aneks me shkallë, kemi këshu. Lartë e kemi qanë bukë, edhe guzhinë, poshtë e kemi salon. Edhe unë kur për një qakëshu edhe më dëgjua ta mamë si zërë e Albanit. S'kur i thiri mama? Do anim bukë, e thotë kjo, i them unë, bashkim, Albani, zërë e Albanit, me atë se këshu më thështë. Po tha, ti si e dërvejt e tha kjo, ku e ke Albanit? Po jo më thiri, sa kjo? Smashas, jo, kopjo, thash si zërë e Albanit. Më të gjua masë kërë më thiri. Qa tërë, se di, ca shanjat mira të këshu, ca gjera, ca e ndra shërkojmë, nuk e di, se di, nuk e di, vetë me mendë se gjindët. Tërkoj që, përpara disa kove, kërë kemi trajtuar historinë e Albanit, briti një informacion ku të shohë se a i mund të ishte në Angli. Një informacion që keni folur ma të dëshmitar, edhe më pas, më të rëgonit. Qëfar ju tha pikërisht? Unë tha e kam para të persona tjetha, punonte, ishte me dy greka, tre grekë, se si në thashtu. Në telefon kemi folur, jo kontakt direkt me te. E kuptoj, e qartë. Edhe jam i bindu sa 100% a i person është. Unë e kam marrë më shumë atë në telefon. E kam pyetur. E pas taj më dha sa imbra për ati në... Në Angli, për shembul, një 4-5 imbra, jo ka qenë këtu, jo ka qenë këtu. Jo të marë në adresat, për shumë, kur ka jetuar Albani, kja jo është pia. Po. Edhe kur vinin ato me posta që paguani drita uj, këto... I qartë, po. Edhe mundet të vinim imrin e Albani, tha, edhe ato duhet të kontrolonin. Po ne të ashtë i thash unë ti me qenë se ke vlajin atje, gjallën e tezës aty, shokun atje. Ti komuniko me ata... Dhe në ndimo. Dhe në ndimo, e të shikojnë e të bëjnë, po ja do t'y theme, po ja këshu. Dhe me dhe nuk është njëri seriosa ju, që të thoshtë një fjale dhe të mbante. Apo diçka konkrete që të bëndet që ju të besoni që mund të bësh fjalë për Albanin? Pas taj kjo ka qenë, ka pasur problemet e ti, e ka quar i ati atje, ka ikur, edhe... E qartë. Këshu që së... Azi në dritë nuk do një nga informacion. Më dha ta emra mua të qyteteve andej, po kotë, i kam shkrojtur atje. Më dha një, si Astrid Dauti, Astrid Dauti ishte nga Korça këj, edhe vala Albani ka qenë
bashk me ate aty ka punuar. Më duket të thatë se ishte ga Drenova e Korçës, po ne atë për të gjetur e gjim. Me Astrid Dautin. Dauti. Edhe, po a thash unë atë për të gjetur e gjim, ne po a është saktë kjo që ka qenë Albani me atë? Emrin e saktë me te. E. Po jo, emrin e saktë të ati edhe vendi ku... Po tha unë këshu, pas taj në nëzore një vlonjat. A i vlonjat i ka qenë aty, tha. Tani ka erdhur këtu në Vlorë, edhe unë tha do shkoj aty, ta takoj, po miri, tham ne. Edhe për të mos argjuar, i dërguam një pak, dhe me thënë, i tham në naj këto dhe shko ati, takoj atë të Vlorë, të ti e pa punë edhe s'ke dhe... Po, e qartë, këni paguar shpenzime. Po, shpenzime. Rrugu që a i do bënte, po. Pikrish për të verifikuar këtë informacion, po? Pas asaj, e marë unë dy erë, tre erë, ka marë në telefon. E më thëtë mua, mama e Albani, po ti mos ke mera, kësa, pe i thashtë tashi ka telefon. Ka WhatsApp, ka... Ka shumë mënyra. Tashi në sekundët njeri u meret vesh, tash se si është puna. Dhe është e vërtet, sot ka shumë mënyra për të vidur kontaktet. Sidomos ju veterin të që i dini të gjitha këto, se neve edhe nuk i përdorë ndot. Po tha, po qketi do të marru në telefon qatere, më thot kjo mos e merë, me thot... Dhe nuk vazhdua të lidhesh. Jam mërzitur. Sepse a informacion nuk soli asë gjë konkrete. Këtë quajnë, si quajnë, Ilir Veizaj. Ilir Veizaj. Ilir Veizaj. Personi që dha informacionin. Që dha informacionin. Se Albana Arifi, a i pretendonë se e kishe takuar në Londër. I dërkova jo këtë fotografi, unë tjetër, nja këte që kam këtu. Këte që kemë në duar, po. Këte që kam në duar. Që është foto më e qartë. Po, edhe nja dy... Kjo ka dalë në lokal në Selanik. E nja dy fotografi, jo bashkim këtu ka dalë Tirana, jo, është Selaniku tjetër. Po. Tu ka dalë Tirana, kesh eshi. Po. E. Edhe ja dërkova këte unë edhe nja dy tjera. Edhe më këthevi përgjigje, po, tha, kjo është Albani me 100%. Po e pra, tha shumë. Unë i thash dëgjo, këto janë pak ogjeve të mbërshpezimet këtu. Ti vetëm në gjej në ndimo, thash, pas taj atë e mbajmë ne përgjithësi. Ne dorim pa buki, thash unë, le që nuk kemi në atë gjendje. Po njeri u për fëmin qarë nuk bënë. Qarë nuk bënë. Sakrifikon. Shkethat jo nuk dua në fillim, po lerjo ato lafe, thash. Por, gjithësi, nëse nuk ka patu diçka konkrete, keni bërë mirë që se keni vazhduar telefonata atë dhe... Po ja e kemi ati në fotografie me WhatsApp-en, e kemi numërin telefon të kocë. Por është e kocë. Dukoj që regjia, po na i shfaqë edhe foton që mbanë nëna e Albani Gjulieta, foton e djalit të saj e mbanë në duar, ndërko ju bëjthirje të dashumish, jemi në kërkim të Albani Arifit, ka qënë vetëm 19 vjetë, shkur unë bizhjolli kontakti me familjen, pikrish në 25 shtator të vitit 1996, nga Athina dhe nuk dje se qëfar ka ndodhur me fatin e ti. Sot, Albani Arifi bjeti jetë plot 44 vjeç, unë i bëjthire nëse e njini, e keni parë, dini të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin Albani Arifit, jeni të lutur të lidheni qofdhe anonim me emisioni Pa Gjurmë, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Ndërkohë, zoti Bashkim dhe zonja Gjulieta, unë uroj që të marrim lajme. Uroj me zemër që dikush të na telefonoj, të na japë një informacion. Ku të dim dhe ne të kërkojmë. Po, normal. Unë do mundohem që unë e di që ju më telefononi disa herë më merë një telefon. Unë i bëja të vetë. Dhe bërë shumë mirë që më merë telefon, por mos me ndosë se ne kemi arruar historinë në Albani. Po, jo, e di, po... E do bëjmë të pa mundrën që të anëzirim më shpesh pasaportën e ti, me shpresë që mund të marim informacione për të mësuar të vërtetën. Ju po mundët, verifikoni edhe njerë këte. Po, po, zoti Bashkim. Gjurëmë të gishtave që ka lënë në Selanik. Egzistojnë këto gjurëma se egzistojnë. Në vjetor të 95-ës. Edhe në qofë se ka informacion. Qofë se është pa isur me pasaportë, se s'ka pasur asë një loj dokumenti kur ka ikur nga Shqipëria. Ska pasur asë një loj dokumenti me vete. Në qovë se në ato gjurëmë, është pa isur o me dokumenta greke, o me ashtuese. E qartë e kuptoj, për të kuptuar se qëfar ka ndollë. E qartë e kuptoj qëfar për më thoni zoti Bashkim, ne do bëjmë pa mundurën të lidhemi edhe me ambasadën tonë në Athinë, por ne kemi thënë shpesh që duam të ndotojmë si stafë drejt shtetit grek për të bërë disa verifikime, jo vetëm për Albani, por edhe për disa rastet të tjera që kemi informacione, për shkak të pandemis dhe ju e njini situatet, ne kemi të pa mundur të ndotojmë në këtë shtetë. Ndo është ta në muaj ngusht, për shkak të sezonit veror mund të hapet, është një muaj që ne mbyllim dhe sezonit dhe jemi pushim, ndo është ta do jetë koha më ideale që ne mund të ndotojmë dhe për t'i bërë të gjitha këto verifikime. Kështu që unë i falenderoj që u pata këtë pasdite në studio, dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Dhe zonja Gjulieta,
Nëse në një moment nuk mundem do të hap telefonin, më mirë kupto. S'ka problem. Mund të ndodhem live në emision, mund të ndodhem në montaj dhe do marrë me kronika. Nuk di të shkruaj as mesazhe, Duke a thënë ju, a them dhe gjithë familjarët të tjerë të cilët më marrin, ndonjëherë dhe mërziten pse nuk e ngrem telefonin. Ju falenderoj. Ju falenderoj me dhe ju falenderoj me ne. Shqyr që na hapni këtë dritaret pak të ku kemi të vinë të shprehemi, pak të na mban me shpresa. Se njeri u shpresa vdes e fundit. Është e vërtet. Unë si nenë dhem se Albani është gjallë. Sa t'jem t'jetën, do t'a kërkoj, do t'a presin. Pastaj, si ka thënë a i Zotë i lartë. A që o është implikuar në një gjë, o është implikuar në një sigurim, o në një disa ju... Kur kemi qenë me... Shumë dyshonit. Këtë... Shumë i Zotë, shumë i Zotë, pa shë thëmë. Historia Albana Arifit, unë kam qenë gazetarja përgjese, e një mirë historin e Albanit, po... Unë ka thënë kjo... Jarova Aida. Aida, po. Thejmë tha se Albanin e kemi kërkuar shumë, tha. Po asë një gjurë mas një gjë. Thejmë se do këtyrë me këtë. Ato janë dyshime, unë e kuptoj. I kujtoj shumë mirë të gjitha mbledhje që bënim në ato kohë dhe dyshime që i dheshin dhe pistat që i dheshin për kërkimin e këture të umbrëve, për ato ka ngellur vetëm thjesht dyshime. Dyshime. Asgjë nuk ka konkrete. Kështu që t'jeme sinqerë dhe me ju nuk ka asgjë konkrete, por uroj që dikush të marri guximin, që di të vërtetën, të na telefonoj dhe të mësojmë të vërtetën. Ju falenderoj. Faleminderit. Do ndjekim këshillat e biznesit dashumish dhe rikthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit dashumish, pak minuta kam dispozicion dhe do t'i shfrytëzoj pikërisht për të tjerë persona që kanë humbur kontaktet me familjen ku regjia do më ndihmoj me pasaporta televizive që kemi përgatitur pikërisht për këtë pasdite dhe nisim me Andi Lekaj dashumish, 41 vjeçar nga Shkodra, i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen në datën 26 shtator të vitit 2019, po nga qyteti i Shkodrës. Nuk di se çfarë ka ndodhur me fatin e 41 vjeçarit. Andi Lekaj ka pasur probleme të shëndetit mendor, ndërkohë momenti që është trajtuar historia e 41 vjeçarit në studion e emisionit Pa i Gjurmë, kanë ardhur informacione se është parë në disa qytete të ndryshme të Shqipërisë, por konkretisht për bëhet fjalë për qytetin e Fierit. Ndaj unë u bëj thirrje dashumish, nëse keni informacion, e keni para Andi Lekaj, i cili figuron i humbur, e theksoi në 26 shtator të vitit 2019, jeni të lutur të lidheni më njëherë me emisionin Pa i Gjurmë. Do të kaloj në një tjetër pasaport televizive, një njeri i cili është zhdukur dhe ai përpara shumë vitesh ka humbur çdo kontakti me familjen, bëhet fjalë për Altion Selamaj dashumi, që sot i bie të jetë plot 49 vjeç, vendlindja Llakatund, i ri i Vlorës, ka humbur kontaktet me familjen në muajin korrik të vitit 1992 nga Greqia, ndërkohë që në shtetin grek ai njihesh nga miqt, nga shokët me emrin Niko. Jeni duke parë pasaporton dhe foton televizive. Ky është Altion Selamaj dashumish, ka qenë një djalë i ri me plot të ëndra, si shumica e shqiptarëve që kanë emigruar në vitet e para të demokracisë drejt Greqisë. Nëse e njihni, dini të vërtetën dhe në këtë moment i bëj thirrje gjithë bashkëfshatarëve të tij nga Llakatundi i ri i Vlorës, të cilët e shoqëruan djalin dhe shtetit grek, nëse e dinë të vërtetën, janë të lutur të lidhen më njëherë me emisionin Pa i Gjurmë, por edhe me familjen e cila e kërkon në studion ton. Do të kalojnë në një tjetër histori tek Sofie Hoxha, një 57 vjeçare nga Tirana, e cila ka humbur kontaktet me fëmijët e saj që për vitit 2006 nga Greqia. Sofie Hoxhën e kërkon në studion e emisionit Pa i Gjurmë djali i saj Dritan Hametaj, i cili nuk ka asnjë lloj kontakti me nënën e tij. Ndërkohë nga informacionet që kanë britur në studion e emisionit Pa i Gjurmë, dyshohet se Sofie Hoxha ndodhet ende në Greqi, e cila është martuar me një shtetas grek. Ndërkohë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Athi të Greqisë dhe e njohin pikërisht 57 vjeçaren, janë të lutur të lidhen më njëherë me emisionin Pa i Gjurmë, pasi është djali ai i cili ka humbur kontakte që për vitin 2006 dhe nuk ka asnjë informacion për nënën e tij. Dhe do të kalojmë në këto momente te pasaporta e fundit që kemi përgatitur për këtë pasdite dashumish, bëhet fjalë për Destan Bushin, një 27 vjeçar nga Bulqiza, i cili është larguar nga shtëpia mbrëmjen e 7 shtatorit të vitit 2020 dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Destan Bushit. Ndërkohë 27 vjeçari kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor disa ditë përpara se të humbiste. Është babai Ahmet Bushi, i cili ka qenë në studion e emisionit Pa i Gjurmë, ka bërë thirrje, apel, është drejtuar gjithë shqiptarëve, nëse kanë informacion për djalin
të lidhen me emisionin pa gjurmë ose edhe me policinë pasi është bërë edhe denoncimi për Destan Bushin. Unë uroj dhe shpresoj të dashurmish ju të mos hezitoni, nëse të gjitha fotot që ne paraqitem këtë pasdite ju një prej tyre e njihni, mos hezitoni, lidhuni direkt me emisionin pa gjurmë pasi janë familjarët ata që e denoncojnë historinë në studion tonë dhe janë në kërkim të familjarëve të tyre të dashur. Kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite dashurmish, ne bashkë do ritakohemi sërish të nesër. Mos haroni, jemi live ora 15 këtu në Report TV. Bashkë mirupafshim.